nuk është koha për greva, është koha për punë. Se shteti po të kishte vullnet 100 euro, mund t'i ndante çdo muaj, sepse ka kapacitete buxhetore. Po të shkonim shumë më të larta, edhe ne do të ishim, ato shumë do të ishin reale, bazuar në çmimet, po shteti do të arsytohej pastaj se nuk e ka atë shumë, sepse 300 euro do të ishte shumë për shtetin. Pra, duke rujtu shtetin, kemi shku në shifre ma modeste 100 euro të cilën shteti do t'i realizon të me dashtë, po ta kishim ligjin e pagave. Krejt këto qështje nuk do t'thueshin dhe nuk do t'bashin. Pra, qeveria nuk ka bërë asgjë, ne kemi bërë çmas për ta rujtur. Dhe në pranit media të ndërruara, i ljus qytetarët e publikës të Kosovës, mledhin është e që kanë, mos ta orientojnë nga ne që kemi bërë çmas për të mos ardhur dhe këtu, po ta orientojnë mledhin dhe gishtin ka qeveria. Nëse kryeministrit e tjerë po vajtojnë me lot artificial se qellet janë mbyllë, se nxënësit nuk do të kemë mësim, ata këtë çështje mund ta zgjidhin. Të ulen me ne, të fillojnë me zgjidhjen e kërkesave. Duam të vazhdojmë dialogun social, mirë po nuk mendojmë që është koha e greveve dhe e bojkoteve.